Pra ha pra formoje vetë që do të mësoj dy. Që çfarë thot A ky? kupton se? O kepe, çfarë vendi ka Labinoti në autobusin në me datën 3? Çfarë thot më ky? Edhe ditës ka thënë ashtu, nuk e di pse. Se kam kuptu fare. Seriozisht. O, më rëm shpjesa i madh, kush ishte ai çuni? Po la, po të lëm se ndilet parë ti o mrezë, ti të kas, jo ti do kënosh rrugës, a kupton? A di ti që do hapi unë, a, o Zarma, a di ti që unë kam kështu agjenci turistike, Kebja Travel, a e din? Me autobusa. Po. Që më raviraksa për në pithë rrobshmëri. Si shë praku. A kupton? Edhe me datë 3 që do hapë rrugët dogane, do hapë edhe unë Kebja Travel. A kupton? Dhe kam katër autobusë në dispozicion që janë full o zamër. A kupton? Dhe ti do të raste në një autobus. A dy t'i kënosh rrugës. O normal. sa lezet, o sa lezet, paska rruga, o sa lezet. A Pasha kupton? Zot, pasha Zot, të mirë. Vallai kena apo flet pak për lojën apo për shaka?